Atë kohë, se që pate atë, ti nga që bo make-up, ti tha po ja bëjnë gjumë kësaj. Jo, nuk më doli. E di pse, se reagoi Livia si do e kisha bërë. Që do më kishe bë? Kisha bërë një pull këtu, një pull këtu, edhe një këtu. Dhe a e di sa shumë kemi qesh me Aldo, se tha Aldo, po u zgjua, po e thash unë çfarë ti them, më gjino unë këtu te ti. Edhe tha, të ty me njëri tjetrin do i themi, dëgjoj. Në të vërtet unë jam me ty, nuk jam me Gertën. Pse ishe me Gertën ti në atë kohë? Ishe me Gertën, nuk isha me Gertën. Prit. Po rrinim aty të ngrohset. Zoja ta nxirja keq atë ditë se do t'i thoja, zemra, mos më bëj shumë të kuqe. Jo moj! Jo moj, kur çohem unë. Si ato nuset. Po jo, pse e kam qef make-upin unë. Di këtu. Tha, ti ke ardhur te unë, tha Gerta, dhe the, me thënë drejtë, unë kam marrë të ngrohset, dhe ti më thoje, Danja, mos ik ku po ikën, po tjetër muhabet, po unë pse më për të kuqe, goca. Po vetëm për pak ngjyro ti se. Jo, më se s'bëhet hunda e Ik, kuqe. ik, ik, prit. Marr vesh do të kam make-upi. Nuk bëhet aty hunda. Okej. Ta të kështu. A, ashtu po? A, sa bukur. Një nga ana tjetër? Yll. Tu? Është e kuqe, aty bëhet bronzeri. Nuk bëhet Ja, ai se po, është ka e ngel kuqe, këtu? Do dalë sikur Po s'ka ngel Ka marrë asgjë. flak me goca. Po s'ka, moj s'ka. Mirë, pall, mjafton. Nuk e lyj mjaftueshëm. Që na hype sipër. A me prit, majmun. Aha. Ku e lashë? Aha, ojq. Kështu mua beti. Ku e lashë? Ku le cigaretën? Laertin, Laertin. Laertin, Laertin, pra, po, ha. A? Gjesi po më thoshte dje këta duan të bëj një reng me ty, po më thoshte. Ki kujdes. Kush? Gjesti. Gjesti me kë? Jo, ti dhe Laerti. Për kokë të ndetës jo. E ti me këta vaqe. I thash Gjesti. E kam kuptuar. Gjesti. I thash, më duket sikur të ka hyrë paranoja. A gjove që ato djemi më prime. Këta të dysa kanë dash Laerti të marri Eglin, nëse Rozana të marri Danjën, tha. Or qa flet aje. Po, se ashtu kam pas një ballxim dysh. Mami, se ai s'është në Terezi, s'është kurkund me... Ama, nuk tja tash i kam marrë ato... Mori gërshon e pret kutia. Aman të keqen. Jo, thjesht më bën përshtypje që thot shumë dalliqe, se më tregon paranojë të gjallë. Pse kur ka... Njëri që thot kështu gjërash. O Danja, Gjesti nuk ka fol deri në momentin që ka ikë Eglin në shtëpi. Se u merrte me Eglin, vite këtu u merrte me Eglin. S'ka fol, nuk ka dhënë një mendim. Ndërm ka fjetur aty. E keni gjuhë e pash. E keni gjuhë në jerë, Gjestin prime ti të fol. Gjesti ka fillu me fol, kur opinionistët i thanë pasi iku Egli, tha Gjesti ti nuk je më, ka marru loja jote. Tani ka ardhë këtu, i është afru kësaj gocës këtu, se do të lidhet me këtë, që jashtë, E di, e di. që jashtë, E ti di. thonë, a, tani, u ngule, ishe keq. Erdhi kjo goca, shëndet, e vërtet.